jemi rikthyer, do të flasim për një ngjarje të rëndë të ndodhur ditën e djeshme në kryeqytet, aty ku në afërsitë të rrugës së Elbasanit është qelluar me një plumb në kokë. Biznesmeni që do të qenin në këtë çaste në plan të parë, zoti Eduard Reçe, ai u dërgua në spitalin e traumës pasi u plagos, por ndroi jetë gjatë natës. Rrethanat e ngjarjes nuk dihen ende, ndërsa nuk ka gjurmë nga autori. Gjithashtu është mësuar se 52 vjeçari ka qenë ndërtues pallati dhe nuk është i skeduar për policinë. Burime jo zyrtare bëjnë me dije se dikur Eduard Reçi ka qenë drejtor në Shish. Unë kam në një lidhje direkte avokatin Edmond Petraj. Zoti Petraj, faleminderit për kohën. Fillimisht, avokat, rasti është tronditës. Megjithatë, duhet të theksojmë që kur bëhet fjalë për një biznesmen, pistat mund të jenë të shumta, të cilat mund të ndikojnë më tepër në zbardhjen e ngjarjes. Jo, në këto raste të tilla, të cilat po ndodhin tani, janë pak shumë problematike. Dhe performi dhe mënyrën se si organizohen ato, dhe në qëtëm për të dëshiruar dhe mos nga struktura e timore, të cilat mund të zbardin këtë si njërë. Këtë e në raste të cilat janë të akumuluara me kohë e kohë, duke qënë se vrasja është mistike, aqë më tepër tek plumë dhe persona me motor larguar e tjera tjera, e gjithë ngjeret pak mistike për së përket rastit. Por që në përgjithësi nuk është në një problematike cila mund të filloj hetimi. Edhe pse do t'jetë pak i shpërndarë, mund që kohet e kaluara e në ndjerit, do parë lëtë janë konflikte, do parë të pjesa e ndërtimit, të pjesa e mardhënjës ati objekti që kanë ndërtuar, ku janë konfliktet, ku janë qëdimet, mund të bëhet një analizë të gjithë logikës të mardhënjës e komunikimit me mobile, me telefon, me ato rastet të cilat mund të konsumuar edhe me familjarët. Me sa di, unë ka një problematikë me ato konfliktet e shkurit sot, ka një lidhje me problematikë me patin vërkëtuar me problemin me tokën, me kërkën gjithë për të parë në i fjarë. Ndoshta mund tjetë kërës, mund tjetë edhe kaluar në tje, cila duke qënë si ka përmuar në Shish, nuk kemi ndë një loj... Shko, zoti Petraj, se duke qënë se fatkejsisht i bëjmë shumë shpesht të tila tema, deri diku në është bërë klishet të pyesim, kemi të bëjmë një vrasës profesionistë, vetëm një goditje në kokë, në mes të Tiranës, aty ku ka kamera sigurie pa fund? Shko, që është vrasës me pagetë, është në 100%. Përse një vrasje e tjil, do guzim të jashtë zakonshëm, është vrasje studiuar, është vrasje studiuar mirë, zonën kur të cilën ka ndodhur kjo rast është pak kaotike, po të shikoni dhe ambjentët aty me makinët e tjera tjera, aty nuk lëviz dhe me makinë përveç se me një motor ose me në një... Largimin e ajo zonë aty bëhet dhe një formë shumë më të tjeshtë. Por që... Vrasja është shumë e sofistikuar, për dhe jetimi do tjetë pak një shpërndarë, por që jo se nuk mund të ketë një dritë zbardhje. E para njerë që nëse kjo si ratë mund të një gjurë më përpara të cilët nga komunikimi, nga e kërruara e tia, si do mos të pjesa e ndërtimit, nëse jemi të pjesa e ndërtimit, mund të them që ka dritë, ka zgjidhje dhe shikohet problemin. Ndërkohë dhe mund të adinë dhe personat të cilët është policia, pjesa tjetër është duhet pare dhe e kaluar e tia dhe cili ka qenë roli tia në strukturat e shërbimit informativ shtetëror, dhe i ka duhet pare në dy kënde kjo situatë. Në fem, në vedi më kupto... Jo, të kuptova. Unë e them në aspektin që si e shikoj unë dhe unë së do isha pjesë e grupit e timorë dhe të ndaja në të dy, dhe të veqoje dhe dhe të skedoja. Tëpse këto vrasje dhe në nishtë që kryen me një loj, një fjallë që mbulohen, që në këllim me një sterë që personi nuk kape, t'i këndër i të panditur, kalon orë, kalon ditë e tjera tjera, një fjallë fillojnë edhe e qartësojnë dhe situatën që ku mund të jetë konfliktit. Dhe prandaj unë në potenë në analizë të faktin që më njërën të si e shikoj unë këtë vrasje. Por që këto vrasje nuk është asiloj
problemi edhe për të zbardhur, por vetë do me... Pra e thoni që mund të jetë e thjesht të shkohet deri tek autori apo porositësi, se ju thatë që vrasës e duket që është profesionist, shtu që është e porositur. Duket, me të duket si vrasje e sofistikuar, por është shumë e thjesht për të zbuluar e ashtu si e shikoj unë. Kemi parë të surde rastet të tjera, të cilat kanë qenë rastet të tjera, të mos e pjesa e Don Boskos. Po? Janë bërë me rastet të tjera, ka qenë parë në emisionin Shqipëria Live, dhe kemi trajtuar këtë si fenomen, dhe ka dalë e gjë që vrasësi u ka pasë e 8 muaj. Pra edhe ky mund të jetë një rast ku zbulohet, thoni ju? Mendoj se nëse do këtë përkushtime dhe dëshirë të shkuar deri në fund, nëse nuk ka pengesa rrugës, do dini që edhe shumë persona do të jetë. Okej. Jo, jo, dakord, po. Unë nuk do doja të mendoja që ka mungesë dëshire për të zbuluar autorët e krimeve të këtij lloji. Jo, problemi është Shqipëri që ka mungesë profesionalizmi. Problemi në Shqipëri, nuk shikoj nuk merret një tusim i fill i ndau direkt problematika. Për shumë neve në ka bërë eksperienta dhe koha që të trajtojnë për asë të tjua. Okej. Mirë se nuk duat ashtë këpuzë mëndi nga njërja në fjallë. Duat falenderoj shumë, avokat, për kohën. Falenderoj dhe ju vësë rëve. Edhe të përshëndes. Mirë, shumë shkurt një apsir publicitare, do të këthemi për sëri bashkë, do të jemi me pamje direkte nga Panajiri.